Dhe te ky takim, një pak i rëndësishëm, të paktën për Serbin, më i rëndësishmi dekadave të fundit, si që shpre Aleksandr Vučić, ne ndajmë sot një bised me zotin Nezir Krak, ligjërues në Universitetin e Parisit, pedagog, i cili na bashkohet në këtë lidhje të drejtë për drejtë. Mirë se vjen, kënaqësi që rikthehesh në A2. Përshëndetje, mirë se vjen, kënaqësi. Nuk e di se sa ndihet, për shembull në rrugët e kryeqytetit francez, prania e një presidenti si Aleksandr Vučić, se në Tiranë do të ishin bllokuar me dhjetra rrugë. Megjithatë, Vučić, Macron, çfarë presim nga ky takim më i rëndësishëm i dekadave të fundit, ka thënë Vučić? Dhe më ikën zëri me zotin Kraki. E tentojmë edhe një herë? I rikthehemi edhe një herë, kam përshtypjen që tani e kemi. Tani jemi në rregull, besoj. Nuk është bllokuar Parisi me ardhen, me shkaku i ardhes së Vučićit këtu. Dhe është takim i rëndësishëm shumë për Serbinë, si të sigurisht për shtetet e Ballkanit, por jo edhe për Francën. Aq i rëndësishëm sa të blokojnë ndonjë rrugë. Megjithatë, Serbia ka të drejtë ta shohë këtë takim si të rëndësishëm. Nuk e di është më rëndësishëm i kësaj dekade për ta, por është takim në kuadër të cilit do t'i rikujtohet Serbisë, me sa u precizuar nga Pallati i Elizej këtu, se do t'i rikujtohet Serbisë që Franca mbështet në angazhimin e saj drejt integrimit evropian, dhe kjo është edhe arsyeja kryesore pse bëhet ky takim dhe pse Franca aktivizohet edhe në këtë rrafsh. Arsyeja tjetër se takimi bëhet po ashtu për t'ja rikujtuar Serbisë se normalizimi i marrëdhënieve me Kosovën është tashmë pjesë integrale e procesit të aderimit. Dhe kështu, tekstualisht kështu e thënë në komunikatën zyrtare të Pallatit Elize. Dhe jo vetëm normalizimi kështu bashkë, por normalizimi i marrëdhënieve me Kosovën është pjesë integrale e procesit të aderimit për Serbinë. Dhe kjo na duhet neve, kjo i duhet Ballkanit, kjo i duhet edhe Evropës, i duhet Evropës sepse nëse këta evropianët, Franca, Gjermania, shtetet e fuqishme këto, e autorizojnë, e lejojnë Serbinë dhe Vučićin ta vazhdoj këtë vallën me dy muzikat ndryshme dhe të mbetet, të përfaqësoj si i vetëm ai si lider dhe si shtet i vetëm Serbia në Ballkan, potencialin më të madh destabilizues, pa heqë dorë nga pretendimet territoriale mbi Kosovën, pa u angazhuar në respektimin e marrëveshjeve me të cilat veç është pajtuar verbalisht, atëherë kjo do të ishte katastrofale për vetë Evropën, për rajonin dhe për stabilitetin e paqen në këtë kontinent. Është momenti që ti thuhet, ti imponohet Aleksandr Vučićit konkretisht dhe frontalisht se ka marrë fund ëndra e ti për Kosovën, ka marrë fund moti. Duhet i thuhet e ti imponohet pranimi i Kosovës ose të paktën heqja dorë nga pretendimi territorial mbi të. Sepse aty është problemi. Aty e ka hallin Vučići dhe atë gjë e përsërit sa heraj bëhet aktor i ligë, aktor mediokër në media dhe Serbisë, kur fletë për Kosovën, për rikthimin e saj, për fuqizimin e Serbisë në me atë idenë që do të arrimarin Kosovën një ditë. Sepse ashtu obligon kushtetutat cilën ai duhet të mbrojë. Dhe në këto pika duhet të insistojë edhe presidenti francez. Normalisht që këtu ndoshta mund të ketë edhe një pazar. Serbia ka thënë se është e interesuar që t'i blejë 10 avion luftarak Rafale të prodhuesit francez Dassault, por Serbia një të në kohë ka blerë armatim dhe është armatuar me armatim rus viteve të fundit dhe nuk mundet tjetë shumë kaq komod dhe asë Franca që t'i shes armatim luftarak, t'ja forcoj kapacitetet luftarak një vendi i cili e kërcënon paqen në Ballkan dhe në Evropë. Dhe nuk e kuptojë në këtë moment për shembull Franca, nëse Franca shkon në drejtim, atëherë pa marrë garanci tjera, këtu që i përmenda më herët,
nuk do kishte shumë kuptim kjo. Nuk mundet të thuash Serbisë mos na fut në luftë në Ballkan dhe një temko ti japësh kapacitete luftarake superiore në raport me fqinjet atje. Pse e përmenda që në fillim, ndoshta edhe mes batutash që është paralizuar Parisi apo trafiku i Parisit nga ardhja e presidentit Vučić me Shaka apo edhe me ironi, është takimi i 20 mes të dyve që kur Macron mori mandatin e tij të parë si shefi i Elizes, takime ceremoni me ceremoni shtetërore shpritur në Beograd, po njëjtë e pret edhe Vučićin në Paris. Duket sikur presidenti serb në fakt po i luan shumë mirë kartat e tij, edhe ato të misisë dhe lidhjeve të ngushta siç në këtë rast e ka me presidentin francez, por ka bërë të ditur se gjatë këtyre ditëve do takojë dhe liderë të tjerë dhe fokusi është që të lobojë ashtu siç ka kërkuar edhe nga zyrtarë dhe përfaqësues të qeverisë së tij kundër antarësimit të Kosovës në Këshillin e Evropës. Dhe këtë Vučić po e bën hapur duke shkelur edhe atë për cilin e kemi folur prej më shumë se një viti, planin franco-gjerman. Kosova ndërkohë nuk po bën asgjë të tillë, nuk po shfrytëzon asnjë misi, nuk po bën asnjë takim të nivelit të lartë, edhe pse ka marr garanci që nuk do të ketë asnjë kushtesë, Kosova do ta marr antarësimin në Këshillin e Evropës. Se duket një lloj si një lloj dorëzimi nga ana e Zotit Vučić, nga ana e Zotit Kurti, ndërkohë që Vučić vazhdon takimet e tij dhe lobimin kundër Kosovës. Tani 20 takime Vučić Macron nuk janë pak. Edhe për ta konsideruar mik. Shikoni, po, kjo është është vërtet që Serbia prej nuk ka prit një vit me dhënu termat e marrëveshjes Bruxellit, planit franco-gjerman, i ka dhënë ato termat nesërmen, apo një javë pas, kur e ka dërgu Dačićin misione shantazhuese kundër Kosovës. Ky veprimi i tij fundit është kështu vazhdonim flagrant dhe normalisht që Emmanuel Macron, presidenti francez, i cili qeveria e cilit është bashkë sponsore e planit mbi të cilin rreth të cilit janë marrë vesh Kosova dhe Serbia në Bruxelles dhe për të cilin e kanë janë pajtuar edhe me një aneks në orë, atëherë do duhej që minimalisht Franca t'i kërkon të llogari sot Serbisë dhe presidentit të saj për këtë veprim totalisht në kundërshti flagrante me ato parimet dhe me cilat angazhime, cilat dhe Vučići ka marrë pak të ngojarisht dhe me cilat për cilat vetë bashkimi Evropian zyrtarisht thot se janë të zyrtarisht janë konsideruar si të nënshkruara, si të pranuara. Tash i kemi Gabriel Escobarin Amerikan, Josep Borrellin e BE-s, Ilaj Çakun e BE-s, kemi ambasador në Prishtinë. Gjithë janë aktivizu, ka një vit që na thonë neve dhe botës se mos keni merak ju se Serbia, edhe pse se ka nënshkru, e ka pranu marveshën dhe për neve është marveshën nënshkruar, e pranuar, dhe sot të gjithë këta gjende përbohë një realiteti të cilin ne disave që kemi paralajmru dhe kemi anonqu, kemi blajmru, përbohë këti realiteti që në fakt Serbia asë që e ka pranu dhe asë që ka bërë ndo një veprim për të dëshmu se ka pranu diqka, për kundrazi komplet seria veprimeve politike Serbisë këtë vitin e fundit, duke mbyllë me këtë veprimin totalisht si shqermat e fundit të gomarit që po ngërte me këtë task force anti-Këshillit e Evropës, gjitha veprimet janë flagrant totale kundërshtim me ato që janë për cilat pretendon BE-ja se janë punë të kryera. Tash, çfarë duhet bëj Kosova këtu? Kosova nuk ka çfarë të bëj shumë dhe atë shumë. Kosova është angazhu, është deklaru se i pranën en bloc, si pako të gjitha. Ka ftu Serbinë dhe BE-n, hajde të nënshkruajmë të gjitha bashkë. Serbia s'ka pranu. Kosova vazhdon jetën e saj, me rishtetëzimin e territorit të saj, me rivendosjen e ligjit dhe drendit në veri, me këputjen definitive të fuqisë shantazhuese të bandave të Vučićit në veri në Kosovës,
derisa Serbia tenton ta shpëtoj të pashpëtueshmen Kosovën mitologjike në kujtesën e kishës serbe. Do të thotë nuk ka çfarë të bëjë Albin Kurti këtu as Kosova. Kosova duhet të kërkoj nga BE, nga Franca, nga shtetet e mëdha këtu, të kërkoj qartësi, të kërkoj që ato tekste të respektohen. Nëse Serbia bën të kundërtën edhe sot, nëse Serbia vjen në Francë për t'i thënë Francës mos e votoni Kosovën që të futet në Këshillin e Evropës, Franca që ka sponsorizuar planin për normalizim, atëherë këtu ose jemi në një film ose diçka ose dikush nuk po kupton. Dhe unë i thash edhe një konferencë që e patëm këtu në Paris një ditë në universitet, një zyrtar i lartë Ministrisë Punëve të Jashtme franceze e pyet apo po si ka mundësi që a duhet që Kosova dhe vendet tjera të Ballkanit të penalizohen, të denohen shkaku derisa Serbia sipas Francës, sipas amerikanëve, sipas evropianëve të evropianizohet totalisht dhe ne të tjerë të avuajmë atë pritje, edhe pse ne jemi kthyer nga Evropa, haptazi, me opinion publik, me komplet qeveri, me krejt. A duhet tash gjithë ta presim Serbinë? Apo kemi rrugë tjera ne, kemi halle tjera. Dhe jo mirë e keni zotri krati, po jemi duke të tentu që Serbia mos të shkoj, mos të ta ketë ta shë të ardhmen evropiane si të marim e të mira. Po, fix. Tash, këta janë të gjithë në atë logjikën me marrë me të mirë Serbinë dhe mundësisht duke i kërku koncesionet të tjerë dhe rrëfësaj, e në radhë parë Kosovës. Se kështu ishin mësu. Tash kanë hasë në një qeveritë Kosovës që nuk kalë shupe gati as pak të kove të fundit dhe cila ka këmbull në krizat e së legjitime. Jemi aty ku ishin para një viti gati. Kosova ka bërë progres me gjithatë në teritorin e saj. Serbet ju e përmendet në lajmet juja se serbet atje tash deri sa gjithë u mobilizuan që të rimbahen zgjedhjet në atë pjesë dhe u sankcionuan informacionet dhe Kosova pikrisht për atë arsye. Dhe kur Kosova i organizoi gjithë mekanizmat zyrtar ligjor që ato zgjedhje të mbahen jo me një tweet, po me ligje, duke respektu procedurat, tash në fund fundit dhe para një viti gati, Gabriel Escobar, Chris Hill në Beograd, të gjithë ambasadorët në Prishtinë jepnin garanci se serbët do marrin pjesë në ato votime, serbët do marrin pjesë në atë referendum. Veç organizojeni ju, veç mundësojeni ju. Tash dolem që na doli se serbët në fakt nuk po dashkan të marrin pjesë në referendum dhe pse nuk duan ata të marrin pjesë me urdhrat Vučićit. Sepse ata kuptuan tashmë, sikur Vučići, se e humbën lojën. Loja ka humbë. Loja është mbyllë. Nëse marrin pjesë në referendum, pranohet komplet struktura ligjore dhe reformatimi i skenës politike në verën e Kosovës. Dhe ndërpritet definitivisht ëndra kapaciteti i Serbisë për destabilizim dhe mbajtjen në kontroll të asaj pjese. Tash, këta që kishin vendosur kamera ilegale gjithandej në strukturat ilegale, janë të brengosur se do ketë kamerë në sallën e votimit, kamera që janë gjë normale në gjithë Evropën demokratike, do të gjitha këto janë ëndra, janë prala me miza që shtemi në Kosovë. Dakor, ka dhe dy javë kohë deri në 21 prill. Megjithatë, zoti Krakje, edhe në dy momente dua të ndalem, përqendruar edhe pak çaste në Paris, duket sikur presidenti francez Macron ka vendosur të marrë në dorë fatin e Europës, Ballkanit për të ndërmjetësuar luftën mes Rusisë dhe Ukrainës, për dërguar trupa të Perëndimit. Ju e njihni edhe më mirë se si përcillet politika e Elizes, si e shihni rolin që ai po merr? A shikoni, presidenti francez është personazh shumë politikisht shumë i përgatitur, shumë i lexuar, shumë këto intelektual. E ka një defekt madh, sipas meje, se
disa raste tenton, sikur ata që bëjnë fitness, që shkojnë sport, dhe kanë fuqi për 80 kg, i marrin 120. Dhe pastaj një vit apo dy vite më vonë shkon me operu shpinden, sepse nuk ka rezistu. Prezidenti Macron e ka një farë mbi, si ta themi, e ka një farë defekti që i nxjerr vetit, i atribon vetit, do shkon disa raste, role të cilat nuk ka mundësi me i mbajt, nuk ka kapacitet as i Francë, as i Emmanuel Macron me i mbajt. Dhe por Franca me gjithë dhe është fuqi rajonale këtu në Evropë, është shteti kryesor i BE-s bashkë me Gjermaninë, dhe duhet Franca me folë, duhet këtë zë, duhet më udhëgju Franca. Me gjithë thatë, Franca nuk mundet e vetme, as me dërgu trupa në Ukrajinë, as me nda luftën atje, as me regullu qështje të Balkanit, dhe personalisht Emmanuel Macron, nuk, brenda Francës, njifet si person që i njef shumë mirë dosit dhe në gjitha detajet dhe teknike, madje. Por jashtë Francës, për shembull dosjen e Ballkanit, Emmanuel Macron nuk e njeh gati as pak. Gati as pak. Dhe ka ardhë kështu si plani franco-gjerman, janë disa njerëz tjerë që janë marrë me atë plan, dhe me dosjet dhe mënyrën si funksionon Franca politike këtu, mua më bën të kuptoj se çështja e Ballkanit është diçka ende vazhdon me qenë diçka periferike, diçka aneks. E kuptoj. Nga intensiteti, për nga interesi, implikimi. Sepse po të ishte ndryshe, po të kishte implikim dhe këtu jemi defavorizuar ne si Ballkan dhe si Kosovë, sepse largimi interesimit apo interesimi i çrregulluar amerikan për Ballkanin këto vitet e fundit ka lënë hapësirë për interesime tjera, për implikime tjera gjermana dhe franceze. Por derisa implikimi gjerman është më konkret, është më aktiv, e ky francezi është më periferik dhe më i drojtur, më i bat idejnë se duhet që se si me mbetë mirë me Serbinë, se po në shkon andej, duhet gjithsesi të themi Serbisë që të normalizojë marrëdhënien me Kosovën, por duke futur normalizimin në mundësisht në kapitullin e 35 të bisedimeve për adhezion, për integrim efektiv, që i bie se kapitulli 35 për Serbinë do hapet ndoshta pas 5 apo 10 viteve, ndërsa kapitulli i fundit. Por Franca duhet t'i kërkoj tash Serbisë që t'i plotësoj, t'i respektoj angazhimet që i ka marrë për ballë vetë Macronit herë para disa muajsh në Bruxelles, liderëve kryesor evropian, dhe këtu në fakt nuk jam unë shumë i gëzuar, nuk jam shumë i kënaqur me qasjen. Unë respektoj shumë qasjen politike të presidentit francez këtu brenda, jam mbështetës i tij, por në çështjet që dalin jashtë Francës nuk është se e ka marrë kohën e duhur me i analizu mirë, me i kuptu mirë, para se me u pozicionu politikisht. Dhe prandaj ka pas disa epizode ku veç kanë bëjt fjalë në ajer, deklarimet e tij. Nga politika e Parisit tek politika e Prishtinës, me të dua ta mbyll dhe pse do kemi mundësi dhe kot flasim, por me qënë se u publikua në fundjavë një sondaj, nëse do të votohet sot në Kosovë, për këtë do të votonin qytetarët dhe vetë vendosje, pa votën e diasporës, në thuese 50% e ndjekur më pas nga PDK, LDK, AK, në thuese në të njëjtën linjë me AK në qëndron edhe mbështetja për listën serbe dhe më pas partitë e tjera, lista Guxo për shembull ishte e papërfillshme në mbështetje. Megjithatë, 50% për vetë vendosjen, se ne folëm pak më parë për ku është Kosova, ku është Albin Kurti, arena ndërkombëtare, por ja që mbështetjen brenda vendit, nëse sot shkohet në zgjedhje, siç opozita kërkon, vetë vendosje është në vend të parë. Ma shpjegoni pak, zoti Kraki. Po shikoni, nuk është befasi kjo, për mua nuk është befasi as për shumë njerëz në Kosovë.
janë dy tabore në Kosovë. Janë tabori i shpushteteve, i cili ka sot me vete i ka marë gati komplet edhe spektrin mediatik edhe spektrin e opinion bërzve, sepse i gjithë kjo spektr, me disa përjashtime, ishte bërë i mundshëm fal ati menaxhimi politik të Kosovës, dhe që unë kam qujtë si një fabrike gjigante. Kosova ka qenë politikisht krim, korupcion, dhe ai krim, ai korupcion, kanë prodhu media, njerëz, mendimtar, kanë kravatu njerëz, kanë qytetnu njerëz, kanë mediatizu njerëz, dhe sot i gjitha ajo kast, kanë bet anash, kanë bet largë bugjetit e konsoliduar ku mërnin palimit. Dhe prandaj edhe Vereu lihe ashtu si që ishte lënë, prandaj edhe servisi i bëshin lëshime sa herë këta uftoni në Bruxelles, sepse synimi i komplet asaj kaste, shoqëri civile, media e politik, ka qenë gjithmonë që ta mbajnë, ta ruajnë atë që kishin arrit falë ati sistemi. Do të këta uftonin për vazhdimin e atë realitetit paralel në të cilin gjendeshin vetë. Dhe isa njerëzit e Kosovës, populli ishte përballë tyre, duke prit se një ditë do ketë ujë mjaftueshëm, rrymë mjaftueshëm, e Kosovë mjaftueshëm. E dhe isa këto nuk ndodhen, ndodhi ndryshimi politik. Kur ndodhi ndryshimi politik, para 3 vitesh, ishte normale që aqë poshtë kishin në këta. Aqë larë kishin shku këta, me babzi, me korupcion, me vjedhje masive, sa që edhe një pun minimale një qeverie e tre, me një qasje tre, me një kulturë tre politike, dhe ta bënte diferencen, dhe njerëzit dhe ta vrenin. Veç fakti që Albin Kurti me qeverin e ti, ka arrit që tabelat e makinave, Kosovska Mitrovica, Gjakovica, Prishtin, mos qakullojnë në Kosovë. Veç ky fakt mjafton që ajo qeveri në sytë e opinionit ti meritoj edhe 5% më shumë dështa. Merreni tani çmontimin total të bandave kriminale terroriste të Radojçiçi, me cilin ish pushtetet bënin qeverit, bënin bizneset. Sot i keni në mediat e Kosovës njerëz që i thonë vetit CEO të portaleve, të medjave, dhe unë e kam listën se është publiku edhe më herët, gjdo vit kanë marrë me qindra mija euro nga posta dhe telekomi i Kosovës, kompanije cila ishte deklaruar në prag faiti, falimentimi, dhe këta shkonin një merrin gjitha parët, dhe ashtu jetonin, tash kur nuk ka më parat gashme nga posta, nuk ka më tender me nga 25% profitim aty, nuk ka më 23 milion shabër kompani si Bekteli e tjera. Nuk ka me prona shpi banesat marra nga ministrit, nga prona të shtetit, shpronësime të tokave që janë blet 50 euro ari, janë shqit 5.000 euro ari, duke dit para prakish nga dobin të traseja rrugës. E qartë. Këto nuk janë me aty. Njerëzit e din që s'janë me aty. Pra ndaj e dojtë 50% ose 60% ose 70% dështak. Nëse ndodhin e ndojnë ndryshim për parazjevje. Nuk ka gjasa sistemi atë hershem me këto që parcialisht një shtu pjeshme unë i listova, nuk ka gjasa që votuesi i lirë i vëmendshëm i Kosovës ta rikthejnë pushtet, ti rikthejnë pushtet personat që i kanë leju, i kanë qenë vetë spektator të një shturje totale socioekonomike, kulturore, politike të një vendi me rinin, me popullatën më të rejtë të Evropës. Nuk kanë gjasa ata të rikthejnë pushtet dhe unë habitem si ata mund tjenë endër në 17% apo 15%. Ata duhet dhe unë presë që tjenë në 2% asë prakë me të kalojnë. Dakor, të shojmë se çfarë do ndodhë, se ky është sondazhi i dytë në fakt që vetë vendosë si jep fitore nëse zgjedhjet mbahen sot, është kundërshtuar shumë, megjithatë mbetet për të parë. Zoti Kraki, si gjithnjë kënaqësi biseda, faleminderit shumë. Faleminderit juve. Ju përshëndes, javë të mbarë.